Lëvizja Vetëvendosje akuza të forta kryeministrit Edi Rama e sheh Kosovën si pengesë për bashkimin me Serbinë. Antari i lëvizjes vetëvendosje Hysamedin Feraj ka hedhur akuza të forta në drejtim të kryeministrit Edi Rama. Me anë të një postimi në Facebook, Feraj u shpreh se Rama e sheh Kosovën si pengesë për bashkimin e Shqipërisë me Serbinë. Sipas tij, kreu i qeverisë shqiptare po e mënjanon Kosovën dhe teksa Shqipëria dhe Serbia dhe Maqedonia e Veriut njësohen politikisht dhe ekonomisht si alternativ kundër BE-s dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Edi Rama e shikon Kosovën si pengesë për bashkimin e Shqipërisë me Serbinë. Si çdo pengesë, Kosova duhet mënjanuar, duhet lënë në anën e BE-s. Përkundrazi, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria duhet të njësohen politikisht dhe ekonomikisht si alternativ kundër BE-s dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Europa nuk na do. Ky ishte vizioni gjeopolitik që Rama propozoi në presë. Legjitimimi, Europa nuk na do, Serbia na do. Ne duam Serbinë, veç Albini po na pengon. Shkruan Hysamedin Feraj në rrjetin social Facebook.